Gatimit të kushtetutës së Republikës së Kosovës, pra në prillin e vitit 2008, Gjykata Kushtetuese e Kosovës ka vendosur që ta shënoj për të dytin vit me radhë ditën e gjykatës së hapur, në cilën bëhet e mundur që të gjithë studentët e Fakultetit Juridik të Drejtësisë në Përgjithësi, por edhe komuniteti juridik përfshir avokatët dhe të tjerët që mirën me sistemin e drejtësisë, por edhe qytetarët që kanë interesim të shohin nga afër se çfarë përmban objekti i gjykatës kushtetuese. Këtë mundësi do ta kenë gjatë ditës së sotme, pra nga ora 10 deri në ora 14. Ne momentalisht jemi në hollin e kësaj gjykate, në cilën janë të vendosur pra fotografitë e 8 gjyqtarëve aktual, përfshir edhe kryetaren Gresa Cakanimani, ndërsa mungon edhe fotografia e gjyqtarit e 9 Jeton Bytyqi, cili së fundi ka marrur votat e Kuvendit të Kosovës për të qenë njëri nga antarët e kësaj trupe të gjykatës kushtetuese, ndërsa bashkë me operatorin Arben Estelica do të ju sjellim për shikuesit tan edhe pamje nga gjykatorja e cila është pra në këtë salla e gjykatorës, në cilën mbahen mbledhjet dhe mirën vendimet për gjitha lëndët e cilat përfundojnë në gjykatën më të lartë në vend. Derisa në këtë ditë, përmenda më herët përveç studentëve dhe komunitetit juridik, do të kenë mundësi edhe qytetarë që të shohin nga afër gjykatorën, bibliotekën dhe ambientet e tjera dhe të ku punojnë gjyqtarët dhe zyrtarët e kësaj gjykate, si dhe të informohen drejt për së drejti për kitazim historikon me punën e drejtanishme dhe me kompetencat kushtetuese të këtij institucioni. Derisa një organizim i tillë vjen për të dytin vetë me radhë dhe ka të bëjë me gjithë ata dhe që janë të interesuar për të parë nga afër punën që bëhet këtu, por edhe në përputhje me kapacitetet akomoduese që ofron ndërtesa gjykatës kushtetuese, ku pra parashihet që grupet jo më shumë se 15 vjet veta të hynë në mënyrë të organizuar dhe nga zyrtarët e gjykatës do t'ju tregohet krejt puna që bëhet këtu. Pra në këtë pjesë janë zakonisht janë të ulur gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, përfshirë kryetaren në vendin kryesor, pra në ballë të kësaj tavoline, derisa në anën tjetër janë të ulur si rëndom edhe në gjykatorët e tjera, në njërën anë pra pala akuzuese dhe në anën tjetër pala e dëmtuar. Derisa vlen teksohet që nga dy grupet e para që kanë qenë me tani, kanë qenë një shkollë fillore nga komuna e Ferizajt, bashkë me nëncësit e saj dhe një ekip apo një grup i studentëve të Fakultetit Juridik, të cilët kanë parë nga afër punën që bëhet këtu dhe sipas tyre kjo është një gjë pozitive, meqense kanë mundësi që të lidhin teorinë me praktikën, pra meqense një mundësi e tillë nuk është e mundur për çdo ditë dhe kur shënohet kjo ditë është më së miri për ta për të parë më shumë për punën dhe kapacitetet që posedon kjo gjykatë. Derisa, siç e thashë më herët, një mundësi e tillë është e hapur tash e dy vjet dhe do të kenë mundësi deri në ora 14 kushdo që ka interesim që ta ndjek një gjë të tillë. Enes. Mirë Flamur, faleminderit shumë për këtë paraqitje si vizuale, si në të folur drejt për drejt nga gjykata kushtetuese. E sa jemi tek